Tashmë prej 4 ditësh kanë filluar punimet për rregullimin e tavanit të sallës së leximit të bibliotekës publike të qytetit të Durrësit. Rreth një muaj më parë tavani i sallës së leximit ra gjatë natës, por fatmirësisht u shënuan vetëm dëme materiale dhe nuk pati të lënduar. Për një muaj rresht ambientet e sallës së leximit nuk kanë qenë në dispozicion të lexuesve, por pavarësisht kësaj biblioteka nuk e ka ndalur për asnjë moment ofrimin e shërbimeve kundrejt dashamirësve të librit. Gjatë kësaj periudhe, frekuentuesit e sallës së leximit kanë pasur mundësi të lexojnë në ambientet e improvisuara nga punonjësit në hyrje të bibliotekës. Punimet për rikonstruksionin e tavanit të sallës së leximit po kryen nga një kompani private. Rregullimi i tavanit pritet të përfundojë javën e ardhshme dhe shumë shpejt salla e leximit do të jetë e hapur për frekuentuesit e rregullt të saj. Aktualisht punëtorët e kompanisë së ndërtimit janë duke punuar me ritme të shpejta për të bërë të mundur rivënien në funksion të sallës së leximit brenda pak ditëve.